Përshëndetje shikues të ndëruar. Jam doktoresh Silva. Vin nga Shqipëria këtu në Kosovë. Jam një femër super e bukur. E pa dashuruar. Dhe jam duke ju informuar për një virus që përshfaqet kohët e fundit këtu. Ky virus posedon këto simptoma të cila do t'i përmendin më pas. Për të qenë të mbrojtur nga ky virus, duhet të përmbajemi këtyre rregullave. Mosha rinore nuk janë shumë të rrezikuar. Kurse pleqt janë më të përcjelluar nga ky virus. Pleqt mund të shkojnë deri në fatalitet. Simptomat e virusit janë dhimbje barku, vjellje, barkqitje, përshtima, linza, mund të paraqite nevoja për lirim të gazrave dhe duhet të lironi gazrat pa marë parasysh se ku jeni, për shembull me shok. Nuk guxoni të kursejeni, nuk të lironi gazra. Duhet të hani ushqim të shëndetshëm. Rrush sa më shumë. Rrushin e hani, kalaveshin e hidhne. Distanca duhet të jetë 3 metra. Gratë shtazëna. Duhet të kenë kujdes për lindje. Se fëmija u lind me të meta fizike. Nëse keni djersitje, temperatur, ether, kolitje, jeni të prekur nga ky virus. Nëse i posedoni këto simptoma, nuk guxoni rrepsisht të keni kontakte intime me partnerin. Nuk guxoni të ecni zbathur. Jo, lutem. Duhet të ecni me lepitka. Gabim, lutem. Me shapka. Jo, sërish jeni gabim. Me pantofla. Shikues të nderuar, shpresoj që këtë virus ta kalojmë sa më shpejt. Dhe ka që ishte. Duhet të mos shqetësohemi. Kjo është jeta. Fejes, martes, shtatzani, lindje, ecje me kohën, plakje dhe vdekje. Dhe ka që ishte.